A e di se nëna e burrit tënd është qeles nga qelesat e lumturisë bashkëshortore? Merri këto këshilla se si të sillesh me nënën e burrit tënd dhe me këtë të fitosh një nga qelësat e lumturisë tënde bashkëshortore. Largoju ankesave drejtuar burrit tënd për atë që vepron nëna e vet, nga se kjo është shumë e rëndë për burrin dhe ai bie në një pozitë shumë të keqe mes dy paleve, të rëndësishme në jetën e tij, nënën dhe gruan e vet. Prandaj, kujdesu që ai të dëgjojë çdo gjë që e buzëqesh dhe nxit lumturinë në shpirtin e tij dhe ja pakëson lodhjet dhe mundimet, kurse ankesa ka mundësi të jepë rezultate jo të lavdëruara. Fol për vjerën tënde mirë, pa marrë parasysh para saj apo larg saj, para burrit të saj apo familjes së saj apo edhe të huajve, nga se kështu e ndjen vjera se kjo grua e do me të vërtet dhe me sinqeritet. Të vizituarit e saj dhe interesimi për gjendjen e saj. Nëse ajo banon në shtëpi tjetër, atëherë vizitoje dhe interesohu për gjendjen e saj. Kjo është respekt dhe nder i madh për të, dhe kjo do të afron më tepër tek ajo, madje të bëhesh edhe më dashur se bijat e saj. Respektoje lidhjen e veçantë mes burrit tënd dhe nënës së vet. Kjo do të thotë lërja asaj hapësirë me burrin tënd, nëse burri yt i flet diçka nënës së tij në vesh apo e kundërta. Mos u lodh që ta dish se çka i tha asaj. Nga sjellja e mirë dhe respekt është ta kuptosh se ajo çështje ty nuk të intereson. Mbjell në shpirtat e fëmijëve tuaj dashurinë ndaj gjyshes dhe gjyshit të tyre. Mësoj ata që ta respektojnë vjerën tënde dhe të sillen mirë me të. Ti ndihmoj nëse ka nevojë për ndihmë. Ti japin dhurata dhe gjëra tjera që aludojnë në respekt të veçantë ndaj saj. Jepi përparësi kërkesave të vjerës tënde. Vjera e jote është grua e moshuar. Ka qëndruar zgjuar dhe është lodhur dhe ka dhënë shumë për fëmijët e saj. Prandaj, e patjetërsueshme është të ndjesh se nevoja dhe kërkesat e saj janë parësore për të realizuar. Takoje vjerën tënde e buzëqeshur dhe me buzëqeshje të sinqertë. Buzëqeshja ka ndikim magjik, ajo mbjell dashurinë e zemër dhe i largon problemet dhe mospajtimet mes vete. Gruaja vetëdijshme mund të mësoj shumë nga vjera e saj nëse e përmirëson sjelljen e vet. Mirë po, nëse sillet keq me të, do ta humbë rahatinë e saj dhe ardhmërinë e saj. Islami na urdhëron që ta respektojmë të madhin, dhe në fund rikujtoj se sa herë që imani yt është i thellë dhe i sinqert, edhe sjellja e jote me nënën e burrit tënd do të jetë më e mirë. Nga Arabishtja, Irfan Jahiu.